και της ευημερίας τους. Kryeministri grek Kyriakos Mitsotakis rikonfirmon pozicionin e Greqisë ndaj Shqipërisë dhe Maqedonisë Veriore në raport me rrugën e tyre drejt Bashkimit Evropian. I prokli shto geron i tan dipli. Gjatë fjalimit zyrtar në Selanik të martën në mbrëmja, i theksoj sërish se Greqia është pro integrimit të Balkanit perëndimor në Bashkimin Evropian, jo vetëm sepse kështu kjo zonë transformohet në faktor stabiliteti në rajon, por edhe për faktin se integrimi përbën vegël demokratike, shtys për modernizimin e domosdoshëm të fqinjve dhe zgjidhjen e çështjeve bilaterale. Mitsotakis ka përsëritur qëndrimin e partisë së tij kundër marrëveshjes së Prespës para zgjedhjeve elektorale, por ka theksuar se palagreki tashmë respekton plotësisht atë dhe nuk dëshiron peripeci të tjera. Për Shqipërinë, kryeministri grek tha se, ashtu si me të gjithë, edhe me të dëshirojmë marrëdhënie të fqinjësisë së mirë, por kusht për progres të përbashkët dhe për të çelur një moment në rrugën evropiane të Shqipërisë është respektimi i minoritetit grek dhe të drejtave të tyre.